Ish polici burgjeve me gjitë pizari do të aloj pjesën e mbetur të jetës në qeli pasi u gjithë fajtor për vrasin e dhëndërit të ti ku drejtë salijaj. Gjukata e apelit të juridikcionit të përgjithshëm e cilësoj fajtor të për akuzën e vrasjes për shkak të mardhënjeve familjare. Ndërkoj bia dhurata salijaj, prite që shumë shpejt të dalë në liri pasi apeli, vendosi të rëzëj akuzat për bashkëpunime babaj në krim dhe dënoja të vetëm për krim të kushteve për të kryer vrasje përfundimisht treshet gjukuese e dënoj të pandehur në 4 vite i 6 muaj burgim dhe brenda një kohet të shkurter, edhe për shkak të amnistis ajo pritet të rifitoj lirin, pozita e grua së u letësua kretësisht nga apeli, pasi më herët shkala e pare dënoj me 30 vite e burgim, verdikti gjukathës nuk u pritmir nga familjarët e viktimës të cilët reagua nashpër, si pas tyre duke musu bërë drejtësi po detyrohen të shkojnë drejtëve gjyësis, ku drejt salia e uqëllua për vdekje në qeshor të 2021 në një lokal në afërsi të gjukatës të Tiranës, ku pak më vonë do të merte pjesë në sansën gjysore, për derisa ishte në proces divorci me të shoqen. A i ndodhe në pranin e avokatit të ti dhe një punojnë sociale, ku uqëllua për vdekje në mes të lokalit. Si pas prokuroris vje rriti me gjitë picari, pas i e vëshgoj bashkë me të bian dhurata saliaj, a ju afrua qëtës ishtë si dhe ekzekutoj atë. Pistoletën si pas a i e mori nga e bia, në njari mbeti i plagosur edhe avokati Adriatic Cami.